Pas asaj që ndodhi, për masat e dhunës, krimeve, masakrave ishin të mërshëm që pëndonin në Kosovë. Do të tash është 25 vjetori i, do më thonë, përkujtimi tyre masakrave që ndonin në vitin 98, dhe 99-ën, faktikisht, bashkësia ndërkombëtare u mobilizua asnjëherë më parë që të mos lejtë përsëritet një Bosnjë e re në Kosovë. Edhe diplomacia u aktivizua shumë dhe ata me udhëzimet e grupit kontaktit formalizuan idenë që Kosova, çështja e Kosovës duhet të hudhet në tryezën e bisedimeve për të gjetë zgjidhje dhe për ta ndalë konfliktin. Për politikën Kosovë, dhe duke marrë për bazë rrethonat e kohës, ishte një moment historik që për herë të parë çështja e Kosovës del në një tryezë ndërkombëtare. Do thotë asnjëherë në histori prej si ekziston nuk ishte trajtuar dhe nuk ishte marrë seriozisht. Dhe ky ishte momenti më i rëndësishëm, mendoj, për të ulë dhe për të gjetë zgjidhje. Do thotë ndërkombëtarisht çështja e Kosovës kërkonte zgjidhje. Dhe padyshim ajo erdhi fal rezistencës, vullnetit, gjakut të derdhur, luftës lirimtare që bëhej, dhe bashkësia ndërkombëtare u detyrua ta hapë këtë proces edhe të gjejë një zgjidhje. Edhe në atë kohë, për faktorin ndërkombëtar ishte shumë e rëndësishme të ndalej konflikti, të jepet shans paqes, dhe mrena atyre kohës do thotë gjindet zgjidhja politike. Dhe procesi Rambujes faktikisht kishte atë qëllim, domethënë të ndalet lufta, të largohen forcat policore ushtarake nga Kosova, të futet një mision ndërkombëtar duke përfshi edhe atë civil edhe ushtarak i NATO-s, dhe mandej pas një kohët merret për bazë vullneti poplit për zgjidhjen politike. Dhe mendoj që pas shumë diskutime u arrit këtë unitet faktori politik që të mbështes atë proces Rambujen, dhe pala tjetër nuk e mbështeti dhe pësaj mandej intervenimi ushtarak. Do thot, pozicionimi Kosovës me një unitet krahit politik, ushtarak, studentore, tjere, ishte i tillë që e nëzori këtë element shumë transishëm dhe për herë të paru pozicionua për botës përëndimore dhe ishte shumë rëndësi kjo për tarmen e Kosovës. Në që prapë se zgjidhte problemin, po ishte një hapë të drejtë zgjidhës problemin. E qartë. Të kalujem shkurtimisht edhe të bisedimet në Vjenë. Cëra ishte rëndësia e bisedimeve në Vjenë? Sepse nuk kemi edhe shumë kohë, shkurtimisht. Pas asaj që ndodhi çlirimit 99-ën, te marrveshja Rambujes flitej për një periudhë kalimtare për 3 vjetësh që të merret për bazë vullneti i popullit, dhe misioni ndërkombëtare zgjaste procesin. Mandej kishte çasje që nën idenë e dhënjes së drejta u pakica u prap t'i shëndroj shumicën qytetar të randit dytë, dhe këto ishin pak nacit mëlloja që po vlonin nga branda. Dhe më thonë, misioni jo unmikut nuk e zhvillën të procesin. Edhe ndodhen ato ngjarjet e 2004-tës, që askush se di kush i organizoi dhe çka ndodhi, po ishte një eksplodim nga branda, mbas edhe mund të ketë edhe nga shërbimet jo shërbime armiqësore që i organizuan me qëllim t'i fajsojnë shqiptarët për rënimin e objekteve e sulmi ndaj pakicave. Por, si do që të ndodhë, në këtë proces, kishte një raport që u bën nga i dërgumi i Kombët Bashkuara Kaj Ajde, që fliste për hapjen e procesit zgjidhjes statusit, se nuk mund të shkojnë Kosova në pafundësi pa definuar statusit. Dhe ndodhin bisedimet e Vjenës. Bisedimet e Vjenës pa dyshim ishin në një, si të them, një klimë as pak të përshtatshme njëra palë me tjetërn. Kosova insistonte fati mirë që kishte unitet të madh të gjitha forca politike që nuk pranohet asnjë zgjidhje tjetër përveç pavarësisë së Kosovës, dhe faktori ndërkombëtar pa këtë, se s'kishte asnjë forcë politike që pranonte një zgjidhje me pak se pavarësia. Dhe tani, pas gjitha këtyre debateve, ndodhi ai propozimi gjithë përfshirës që presidenti Ahti Sari e paraqiti si zgjidhje çështjes së Kosovës, me ato drejta dhe përgjegjësi dhe tjera, me ato me atë decentralizime, me gjitha ato që jo çdo gjë ishte korrekte dhe në rregull në raport me atë që është strukturë etnike në Kosovë, por sidoqoftë Kosova e pranoi një fakt të tillë,
për faktin që do të vinte pavarësia dhe pranoi një avancim jashtëzakonshëm.